Pas zvërshimeve katastrofale që goditën Maqedoninë disa ditë më parë, ku si pasoi u mbanjetën mbi 20 persona dhe u shkaktuan dëme jashtëzakonisht të mëdha materiale, Austria ka vendosur ta ndihmojë vendin duke i ndarë një fond prej 500 milionë eurosh. Vendim për ndihmë financiare për Maqedoninë ka njoftuar ministri i punëve të jashtme të Austrisë Sebastian Kurz. Në kuptohet se Austria si partner i ndihmon Maqedonisë, nuk guxojmë që t'i lëmë njerëzit në bal pas kësaj fatkeqësie, ka thënë Sebastian Kurz. Nga ana tjetër, kryqi i kuq në tre ditët e fundit deri te rajonet më të prekura nga moti i ligjit së shtunës distribuoi 55 ton ujë, 5500 paketa me ushqim, secili i dedikuar për 4 persona, 192 dyshek, 365 batanie dhe 210 kg veshje. Jan bërë edhe 36 asistime të ndihmës së parë. Deri tani në xhiro llogarinë e fondit të solidaritetit të kryqit të kuq janë mbledhur mbi 5 milion denar, ndërsa përmes telefonit 143400 janë dhuruar mbi 7 milion denar. Në mbështetjen e rajoneve të prekura janë kyçur 8 vullnetar, 7 ekipe mobile për ndihmën e parë mjekësore, ndërsa është aktivizuar edhe tërë potenciali logjistik i kryqit të kuq. Sipas informacioneve nga terreni, më të nevojshme janë ujë për pije, ushqim i konservuar, ushqim për poshnja dhe pelena, mjete për higjienë dhe dezinfektim, lopata, çizme gome dhe doreza, kova, llampa me bateri. Ndihma mund të dorëzohet në depot e kryqit të kuq në Momin Potok dhe në shkollën fillore Naum Naumovski Borçe, prej orës 8 të mëngjesit deri në orën 18. Edhe Lidhja Demokratiku ka bërë thirrje të gjithë politikanëve që tragjedinë e vërshimeve të mos e shfrytëzojnë për përfitimin e pikëve politike, për të ndihmuar viktimat të kësaj situate. Organizohuni, ndihmoni, dhuroni, por me burime partiake dhe mos luani lojën e humanit në ndarjen e ndihmës shtetërore. Ata janë para të popullit. Ne ju ftojmë që t'i lejoni institucionet përkatëse, organizatat humanitare dhe vullnetare që në mënyrë të organizuar dhe profesionale të ndihmojnë viktimat. Shumë institucione dështuar, por ajo është rezultati antarëve të paaftë të partive, të përzgjedhjes së dobët partiake dhe marginalizmit të talentuar, shkollarëve dhe profesionistëve të lartë. Prandaj Lidhja Demokratike fton politikanët, kapni lopatat, por mos e testoni durimin e qytetarëve, duke kërkuar që t'ju falenderojnë, thuhet në kumtesën e kësaj partie.